Një ditë pas bashkimit me grupin e Berishës, kreu i grupit opozitës Gazmend Bardhi dhe deputeti Flamur Noka kanë shkuar së bashku për herë të parë në Shkodër, pothuajse 2 vite kaos brenda partisë. Ata janë takuar me strukturat e Partisë Demokratike në Bashkinë e Shkodrës, ku fokus është Bashkimi i Demokratëve. Për Bardhin, procesi i bashkimit ka ndodhur, ndërsa për grupin e deputetëve të Bashës thotë se po ndjekin rrugën e gabuar, ndërsa një ftesë ua bën për bashkim. Sipas tij, çdo demokrat duhet të jetë në luftë me Edi Ramën dhe opozitën, ndërsa thotë se nëse zgjedhin rrugë tjetër nuk përfaqësojnë Partinë Demokratike. Bashkimi ka ndodhur, ka një pjesë të vogël të demokratëve që ende janë në rrugë gabuar dhe Gjiri Rastin nga Shkodra t'i ftojë që t'i bashkohen PD-s betejës kundër Ramës. Rruga e tyre për qem përballë opozitës dhe jo përballë Ramës, në gjykimin ton është rruga e gabuar, nuk e ndihmon as Shqipërinë dhe as demokratët. Do të ketë shkrirje në bazë edhe të demokratëve pas një diskutim. Demokratët janë bashkuar edhe në bazë, turi ynë synon për të thithur ata pak demokrat që ndodhen në gjykimin ton në rrugë gabuar. Duhet të jenë me ne përballë Ramës, jo përballë opozitës, thot Bardhi. Nga ndalesa e parë në qytetin e Shkodrës, Bardhi është pyetur nga gazetarët nëse tashmë e njeh Sali Berishën si kryetar, për këtë ai thotë se respekton vendimin e shumicës së anëtarëve. Kjo është e qartë në gjithë përgjigjet që kam dhënë. Sa kohë kanë zgjedhur shumica e anëtarëve, unë dhe cilido duhet të respektoj vullnetin e shumicës së anëtarëve të partisë, thotë Bardhi. Ky i fundit ju përgjigje dhe deklaratës së kryetarit të PD-s Lulzim Basha se nga SBA përfundoi poshtë rrugës së Salës, referuar protestave poshtë banesës së Sali Berishës që ndodhet në arrest shtëpie. Asnjë përgjigje, nuk kam kohë për të humbur me batuta pa asnjë vlerë. Un jam aty ku janë demokratët, thot Bardhi teksa shton. Un besoj se secili duhet jetë në PD, nuk dua t'i ndaj demokratët në grupime. Secili e ka vendin në PD, krah demokratëve përballë Ramës. Cili do zgjedh rrugë tjetër nuk përfaqëson PD-n, thot Bardhi. Për këtë të fundit, turi i takimeve me bazën ka nisur nga Shkodra, të cilën e cilëson si një simbol të sulmeve të vazhdueshme nga qeveria, që sipas tij ka deformuar edhe vullnetin e qytetarëve në zgjedhje.